Frank Sandervatta, Nikolzef Marku, Rizaj Driskeqi. Të ngjarë me ditën e provimit maturës shtetërore, por në fakt nuk ka lidhje me të. Ky është momenti për paranisje së procesit votimit për kreun e grup seksionit Velipoj në Partinë Demokratike. Debatet dhe akuzat e ngritura nga një pjesë e antarësisë kanë dhënë efektin e tyre, duke bërë që Selia Blu të mbyllë dyert e të zhvillojë një proces hermetikisht të mbyllur. Vetëm 24 emra ishin në listë me të drejtë vota, të cilët u lexuan nga nënkryetarja e Partisë Demokratike, Greta Bardele. Pas përmbylljes së procesit, fitues me 13 vota, u shpall Nikol Marku, i cili kishte përball në këtë garë Altin Kaçin dhe Sander Vilunin. Procesi ishte transparent, i hapën, dy shokë në rrugë ishin, ato do jenë të dy bashkëpunëtorët e mi, dhe përsa i përket kundërshtimit që ishte i djeshëm, që gjuam nëpër mediat, tham vërtetën, ato ishin më mirë themi se ishin personat më përparshëm që kanë shit votat nga PD e kanë qenë PS. Por kundërshtarët, Selia Blu ishte kujdesur të linte jashtë procesit, duke ju hequr edhe të drejtën e votës. Këtë e deklaroi haptësi edhe kryetari i Forumit Rinor, Nikolin Matusha, i cili akuzoi direkt kreun e Degës Shkodër, Ramiz Çobaj. Këtë statuti kam drejt për më votu, por këtë më kanë hequr emrin. Këtë zgjidhje po bëhen nga kryetari i madh, nga Ramiz Çoba. Dhe ka vendos ai gjithë njerëzit e vet që të votojnë për njerëzit që don ai. Marku vjen në këtë pozicion pas një përvoje të gjatë si kryetar komune i Velipojës.